E para, e, unë kam jetu në një vend të i për të zhvillum që rancin nëmër në të zhvillimit të ati vendi, shteti i Suedis e ka e, koncentru për kresht të ndërtimi i qerdhëve. Qerdhët të cilat egzistojnë në Kosovë, jetojnë dhe punojnë në kushte jashtë zakonisht të vështira në një gjendje të për të mjerushme, ku një edukatore i ka mund të ndodhë 15 fëmi, 20 fëmi, që në kushte normale do të luftoj që një edukatore në qerdhe të ketë maksimum e 5 dhe 7 fëmi. Në qëfar do rëthona ashtjera, edukatorja nuk mund të merët me fëmi në qoftë se ka ma shumë se 5 ose 7 fëmi. Ka ndodhë, ka ndodhë që vajza ime e ka ardhë shpesh në shtepi përshka këtë kushte vëtërana higjenike në përqerë ju kanë bo morrat. Kjo fajnë krysorë për këte dhe me thone ka pushteti qëndror dhe pushteti lokal edhe edhe komunat. E, do të luftoj fuqishëm që gjdo komunë e gjdo fshat ta ketë nga një qerë të thjeshtë, pa qoftë edhe një qerë të ndërtume nga druni, në mënyrë që Zoti na ka dhënë nën muj dill në Kosov, të paktën këta nën muj fëmit në fshat, ta kenë një vend, ta kenë një lulishte, të shoqërohen me zveti, edhe të rriten bashkaresht fëmia, të rritet me fëmi. Këtë do jetë, do me thonë, njeri prej prioriteteve të mija në Parlamentin e Kosovës. Mendoj, mendoj, që e mbas pledgeve edhe femrave në Kosovë kategoria më e fyme dhe më e ndëshmuar janë fëmijët. Ka shumë njerëz të ne që fëmijën e konsideron jo si dashuri, jo si lumturi, jo si rrezatim pozitiv në familje. Po thot kuku po kanë fëmia me recitë andej se po ma prish gjumin. Dhe kjo vjen si rezultat i kushteve të mjerushme në cilat ndodhet populata e Kosovës. Prandaj edhe kjo kategori kam dëshirë e edukatore të qerdhëve, mësuset, me më mështet fuqishëm, nga se unë do të mbroj fuqishëm në parlamentin e Kosovës drejtat e tyne. Prandaj të gjitha ato edukatore të cilat do të votojnë në koalicione nëmër dëmdjet, liste nëmër dëmdjet, Për dëkë a kën nisma, dëshiroj që të klikojnë edhe numërin tëmë që e bartë në listën e deputetve numërin 52.